Reforma zgjedhore, si një nga kushtet e vendosura posaçërisht nga Bundestagu Gjerman për hapin e negociatave, duhet të finalizohet brenda fillimvjeshtes së këtij viti. Të paktën ky është qëndrimi i mazhorancës pas takimit me deputetin e Bundestagu Gjerman Frank Schwab, kreu i grupit socialist Auland Balla, pasi falenderoi Gjermaninë për mbështetjen që i ka dhënë vendin tonë për procesin e integrimit, theksoi se reforma zgjedhore është kusht për hapin e negociatave. Ajo që u theksua dhe në raportin e Këshillit Evropian që ka të bëjë me implementimin e menjëhershëm dhe pa humbur kohë të rekomandimeve të raportit ose bëjë odirit për zjedhjet në Shqipëri, ne duhet përmbyllim brenda fillim vjeshtës së këti viti miratimin kuvënd të këtyre rekomandimeve në kuadrë të reformës zjedhore. Kreu i grupit social-demokrat në Asamblenë e Këshillit të Europës, Frank Schwab, bëri thirrje për implementimin e reformave duke vënë theksin tek reforma në drejtësi, ajo zgjedhore dhe luftën kundër korrupsionit. Këshilli i Europës dhe Bashkimi Evropian kanë të njëjtin synim për Shqipërinë, integrimin në Bashkimin Evropian, forcimin e demokracisë, shtetit të së drejtës dhe të drejtat e njeriu. I kërkoj Shqipërisë që të vazhdoj punën me zbatimin e reformës në drejtësi, luftës kundër korrupsionit dhe reformës zgjedhore. Më herë deputeti gjerman ka zhvilluar takime dhe me presidentin e Shqipërisë, kryeministin Rama, si dhe me kryetarin e kuvendit Gramoz Ruçi.